Der lette nihemi me dy koncepte shumë të rëndësishme që lidhen me strukturën e ndërtimit të atomit. Dhe këto janë numri atomik dhe numri masës. Le të rikujtojmë edhe një herë. Si është I ndërtuar atomi? Atomi është I ndërtuar nga bërthama e vendosur në qendër dhe e ngarkuar pozitivisht dhe nga elektronet grimca të ngarkuara negativisht që lëvizin në orbita rrethore me një largësi të caktuar nga bërthama. Me fjalë të tjera, grimcat që ndërtojnë atomin janë elektronet, grimcat të ngarkuara negativisht, si dhe protonet, grimcat të ngarkuara pozitivisht, neutronet, grimca pa ngarkes, të dyja së bashku protonet dhe neutronet janë të vendosura në bërtham. Protonet dhe neutronet njihen ndryshe me emrin nukleone, meqense janë grimcat që ndërtojnë bërthamën e quajtur ndryshe nukleus. Për masat e atomeve janë shumë të vogla. Ato nuk mund t'i shohim me sy të lirë. Kjo nënkupton që edhe grimcat që ndërtojnë atomin të jenë edhe më të vogla. Por, për të kuptuar më mirë vetit strukturën e ndërtimit të atomit, është pranuar që ngarkesa e elektronit e kësaj grimce të merret minus një e protonit plus një, ndërsa neutroni është një grimcë pa ngarkesë. Përsa I përket masës relative të këtyre grimcave, është pranuar masa e protonit për afërsisht e barabart me masën e neutronit e barabart me një, ndërsa masa e elektronit e shikojmë që është 0.0005. Do të thotë që masa e elektronit është shumë e vogël në krahasim me masën e protonit, ndërkohë që masa e protonit është përafërsisht e barabartë me masën e neutronit. Po të mbledhim masën e protonit dhe masën e neutronit përbëjnë masën e bërthamës. Meqense masa e protonit dhe masa e neutronit është shumë më e madhe se masa e elektronit, atëherë masa e dy grimcave me masë më të madhe që ndodhen në bërtham, përbëjnë pothuajse masën e të gjithë atomit. Por çfarë mund të themi tjetër në lidhje me grimcat që ndërtojnë atomin? Në një atom, numri I elektroneve gjithmonë është I barabartë me numrin e protoneve. E thënë ndryshe, numri I ngarkesave negative është I barabartë me numrin e ngarkesave pozitive. Atëherë, atomi, meqense është I ndërtuar dhe nga grimcat negative, elektronet, dhe nga grimcat pozitive, protonet, dhe meqense këto grimca janë në numër të barabartë, vetë atomi si grimc të jetë një grimc elektroasnjajse, ose e thënë ndryshe, një grimc pa ngarkesë, meqense numri I elektroneve baras me numrin e protoneve. Çdo atom karakterizohet nga një numër I caktuar protonesh në bërtham. Atomet e një elementi ndryshojnë nga atomet e një elementi tjetër pikërisht nga numri protoneve që kanë në bërtham. Atëherë, ky numër I protonesh të një atomi, të një elementi, është quajtur numër atomik. Pra, numri atomik që simbolikisht shënohet me Z, tregon numrin e protoneve në një atom. Mirë po, në një atom, gjithmonë numri I protoneve
është i barabart me numrin e elektroneve. Atëherë, shumë mirë, ne mund të themi që kur dim numrin atomik, dim në të njëjtën kohë jo vetëm numrin e protoneve, por edhe numrin e elektroneve, meqense numri protoneve dhe elektroneve është i barabart. Në bërtham janë të vendosur protonet dhe neutronet. Janë grimcat me masë shumë të madhe se sa ajo elektronit. Prandaj themi që gjithë masa e atomit është përqendruar kryesisht në bërtham, meqense masa e elektroneve është e papërfillshme në krahasim me masën e protonit dhe të neutronit të marra së bashku. Atëherë, për të shprehur këtë masë të atomit, përdoret pikërisht numri i masës që simbolikisht shënohet me atë madhe. Numri i masës tregon numrin e nukleoneve. Nukleonet janë grimcat e bërthamës, do të thotë tregon numrin e protoneve dhe të neutroneve. Meqense numrin e protoneve e tregonte numri atomik Z, matematikisht numrin e masës ne mund ta shprehim me numrin e protoneve ose numrin atomik plus numrin e neutroneve. Kështu, kur dim numrin atomik dhe numrin e masës së një atomi, ne mund të gjejmë se sa është numri i neutroneve në atë atom. Kështu, nga kjo shprehje matematike, rrjedh që numri i neutroneve tjeti barabart me numrin e masës minus numrin atomik Z, ose të thënë ndryshe, numrin e protoneve. Kujtojmë, do kemi kujdes. Meqense masa e atomit është e përqendruar kryesisht në bërtham, dhe kjo masa e atomit karakterizohet nga aja, duhet kemi kujdes që masa atomike relative e një elementi është për afërsisht e barabart me numrin e masës. Masa atomike relative i jepet për çdo element në tabelën e sistemit periodik, ku çdo element ka një vend ose një kuadrat të vetin në këtë tabelë, dhe aty shënohen disa të dhëna për atomet e atij elementi. Shënohet numri atomik Z, që është i ndryshëm për atomet e elementeve të ndryshëm, shënohet dhe masa atomike relative.